Shërbimi i kujdesit psikologjik ka tashmë më shumë se 10 vjet që është vendosur pranë shkollave të mesme dhe me kalimin e viteve është bërë gjithnjë e më efektiv. Por kjo është edhe dëshmi e prishjes urave të komunikimit mes adoleshentëve dhe antarëve të tjerë më të rritur në familje ndoshta për shkak të ndryshimeve drastike në botë kuptim. Megjithatë nuk është ky objekti i kronikës sonë. Vet adoleshentët pohojnë faktin se ata gjithnjë e më shumë u drejtojnë lirshëm psikologëve për trajtimin e problemeve që kanë. Un jam çik i lidhur me familjen. Ama në momentin që unë shoh që familja ime më kupton gjithmonë, por në momentin që unë kuptoj që edhe familja ime sa rrin të më kuptoj, atëherë i drejtohem psikologës ose momenti ku kam një problem shumë vështirë dhe si ja them dot familjes, atë kohë unë shkoj dhe ja them psikologës. Ajo më jep një këshill më të arsyeshme për moshën time. Nëse tani e kanë pak më të lehtë afrojnë psikologu dhe të bëjnë ato komunikimet e tyre, për çfarë dole problemi flasin. Unë kryesisht nuk kam pasur që të shkoj, megjithse dera psikologut është e hapur për çfarë lloj problemi edhe të thjeshtë, edhe me mësuesit, edhe problemet jashtë shkollës, edhe vetëm brenda shkollës. Por ç'është më rëndësishme nga klasa ime kanë shkuar, ka pasur pak probleme fillim që sepse duket diçka e vështirë ta themi apo diçka që nuk jam mësuar ta bëjmë përpara, por kanë shkuar dhe janë ndjerë mirë. Edhe pas seancës së parë që e kanë parë se si ka funksionuar ajo, kanë filluar të shkojnë në seancën e dytë, seancën e tretë derisa të ketë pasur një moment stabilizimi. Shërbimi psikologjik në shkolla është tashmë konsoliduar duke u ardhur gjithnjë e më tepër në ndihmë të rinjve për dilemat me të cilat ata përballen pothuajse çdo ditë. Por vetë psikologët vënë në dukje faktin se zgjidhja e këtyre problemeve ka nevojë pikërisht për atë hall që është prishur nga koha, për komunikimin dhe bashkëpunimin mes nxënësve, mësuesve dhe familjes nën koordinimin e përqasjes së specializuar të psikologëve. Është një marrëdhënie që ka filluar bëhet më e ngushtë me kalimin e kohës, se psikologët shërbimi psikologjik tashmë është futur për 11 vjetësh, është konsoliduar më shumë, bëhet krahasuar gjatë viteve. Dhe marrëdhënia psikolog në zonës ka ardhur gjë një duke u bërë më e ngushtë. Nxënësit e kërkojnë për ditë më shumë praninë e psikologut në shkollë. Psikologët japin mbështetjen pikërisht parën, në mbështetjen psikoemocionale për nxënësve, identifikojnë rastet problematike, të nxënësve problematike. Ndihma e parë që një psikolog bën është realizimi një plani individual për këtë rast. Psikologu asnjëherë nuk e zgjidh rastin i vetëm në shkollë. Psikologu për ta bërë sa më efikase punën atij, ai kërkon duhet të ketë mbështetjen e gjithë aktorëve brenda shkollës, duke përfshirë nga drejtoria e shkollës, nga mësuesit, nxënësit vetë dhe prindërit. Nëse gjitha hallkat funksionojnë si duhet, edhe rasti do zgjidhet si duhet. Po psikologu është ai koordinatori që e koordinon rastin, që rastit të zgjidhet si duhet.